pse mund t'jesh vetëm në mes të stuhisë, ti mund t'jesh ende një prind i mirë. Në shoqërinë e sotme, në shumë vende, familjet me një prind janë bërë një veçori e dukshme dhe e vazhdueshme. Një prind i vetëm, nga vetë fjala, tregon që është një prind i cili drejton vetëm familjen e vetë, është kujdestar i një apo më shumë fëmijëve i vetëm. Sociologët vënë në dukje se numri nënave të vetme e tejkalon shumë atë të baballarëve të vetëm. Megjithatë, parimet e trajtuara zbatohen njësoj edhe për baballarët e vetëm. Disa gjëra që një prind i vetëm duhet edhe nuk duhet të bëj janë të tilla. Për shembull, mos u fikso pas ndjenjave negative që ti ke për partnerin që mund të jetë larguar ose mund të ketë lënë bosh. Mos fol keq përpara fëmijëve për prindin tjetër, por thuaj atë çfarë duhet, sepse për ata prapë prindi që është larguar apo divorcuar është ka të njëjtin rol. Mos ki frikë për financat edhe mungesat e tua, por besoja Perëndis çdo nevojë tënde të përditshme. Mundohu të mos jetosh me para borxh, por krijo një lloj buxheti më aq të ardhur sa ke dhe të përfshish edhe fëmijët e tu në planet. Kjo do të ndihmojë që ata të jenë më të përgjegjshëm për shpenzimet. Edhe i kam thënë bravo më imam. U bënë ti më zgjidh te këto probleme. M'janë pjek para kohet, m'janë rrit para kohet, janë fëmi që kuptojnë nonën me halle, janë fëmi që kuptojnë budgetin e shpis. Një prind i vetëm, krahas vetmis dhe barës ekonomike, a i ka dhe një barë tjetër, atë emocionale. Fëmijët ka nevoj për kohë, energji dhe dashuri. Vetmia vjen edhe në pika të veçanta gjatë jetës, për shembull, kur familja shkon me pushime, ose në përvjetore të ndryshme, në festa ditëlindjesh, në aktivitete të ndryshme shoqërore, vetmia duket sikur thellohet më tepër edhe prindi vetëm e vuan më shumë. Film as vdekjes burrit ka kanë një maj dhe çdo një maj na kena festu jashtë gjithmonë dhe sa harroj kur momenti kur djali erdhi në shtëpi dhe më tha mam, familja e erditit po shkon te Kalaja për një maj. Atë ditë nuk e kam menu fort se sa keq është një djali, por më vonë i kam fol vedit pse unë në dote për me pengu, dhe më thonë për me myllë zemrën e ti, mës me gëzu edhe ajë si shok tjerë. Ishte një përjetim shumë i keq. Një prind i vetëm gjendet përball mërisë edhe hithësisë të jetës e ti. Ai shpesh përballet me zemërimin edhe mërin kash i bashkëshortit i cili mund ta ketë lënë vetëm, braktisur, është larguar, nuk është më prezent në jetën e familjes. Në shumicën e rasteve, të prindërosh vetëm nuk është një zgjedhje. Arsyet se pse një familje përfundon të prindërohet vetëm nga një prind janë të shumta. Një ndërta mund të jetë kur një i rritur vendos të adoptojë një fëmijë vetëm, kur një person që nuk është martuar ndonjëherë vendos të mbajë fëmijën i vetëm, kur njëri nga partnerët martësor vdes, apo kur dy partnerët vendosin të divorcohen, dhe tjetra është kur njëri nga partnerët largohet ose braktis partnerin apo familjen, dhe e gjashta është që njëri nga partnerët është larg familjes për arsye të ndryshme. Të qeni prind i vetëm është pozicioni më i vështirë. Gjithë se cili që është prekur nga kjo gjë, i ka bluar në mend këto mendime. Si mund të prindëroje vetme dhe të mos ndjehem e vetmuar? Si mund të jem nën dhe baba për ta? Një prindi vetëm në fakt, përgjegjësia e ti më e madhe është të jetë prindi më i mirë për fëmijën e vetë. Nuk është përgjegjësia e ti të mbulojë rolin e lënë bosh. Një nën nuk mund të jetë kur një babas, një baba nuk mund bëhet një nën. Detyra është bëj më të mirën si prind për fëmijën tëndë. E po është se dhe fëmija janë dë braktisun nga edukota ime, sa ta preshqim për i mirët. E kam pas djallin klasë të parë, edhe se harroj kur më ka thonë mama, do me ne e furt për ne, apo do me vdik për babin. E thash mam do rri për ju, po ti mam tha e din tha se unë jam të germa e babit, e nuk di me shqiptuar. I kam thonë mam thash,
Gërma e babit është e pa zëvendësueshme, po unë do të më shmosin me të zëvendësuar të bështak e babit. Sfidat që një prind i vetëm mund të hasë sigurisht që janë tepër të mëdha, duke fillu spari me emocionet e vështira negative që përballet për çdo ditë. Ndër të parat mund të jetë vetmia, me frikën edhe dyshimin, a do t'ja dalë tjeris ashtu si që duhet fëmijët e mi, a do kem një kra që do t'kem bështetje. Kam arritur me kenë edhe non, edhe bob, po atë bështeku në bob së fëmijës kur s'ja pletësën. Prindrit e vetëm dhe fëmijët e tyre zakonisht vuajnë nga problemet ekonomike dhe një gjendje shoqërore e pafavorshme, stresi emocional deri në depresion të thellë. Sigurisht që ka prindër të cilët për shkak të peshës së madhe të emocioneve negative dhe mosgjetjes së një mënyre për t'i dalë mban, sigurisht arrin edhe deri në vetvrasje. Nuk kishëm shpresë më. Te prind jo. Te burri jo, me katër fëmijë po, vetëm me mynd veten. Nuk mendoshëm asisan për fëmijë. Ti rrisin kush duan, thash mos ti shohun, kishëm çë me bëndërsh. Se u mëllën të në dyrë, dhe me thonë, më rrëthu menja, më rrëthu truni. Dukatja ishte një njëri që kishte bagati vetvrasjen, kishte bar planin, kishte pothuaj se e kishte skicu në mënyrë perfekte atë pjesën se si ajo do ta hiqte jetën e vetë nga toka. Problemet e shumta ja kishin lodhë dhe ja kishin nxënë frymën aq shumë se ajo nuk shifte dritë. Me shtyu dëshira që dukaten ta telefonoja Nadje, jo mbas drekës si që në bëja zakonisht me gratë tjera. Kur ka marrë telefonatën nga unë dukatja, ajo ishte ka kënë gati të kryo aktin e vetvrasjes. Edhe ka thënë po ti përgjigjen edhe telefonatës funit, edhe unë pastaj tim rehat kur të shkoj. Unë i kam thënë që du me taku satë. Në fakt, asun nuk e di se pësi ja kërkova se du me taku satë. Edhe për qarë arsye ti donë, më taku mu me kaq këngulje, sa që unë jam një robë që nuk vlej për asi gjo, edhe kusha ky person që ka dëshirë me nejtë me mu dhe me taku mu. Si më thepen, edhe unë në takova u prezentuar nga mua, atë fjallë si falin atë dyja, unë preken direkte tim, direkt, ku e kisha mu menin, me thonë të vëllit i minja. Fjallët që unë i kam thënë dukatës është që ty zoti dënë edhe i rëndësishme për ta, a i të kanë planin e ti edhe jeta jote është shumë e shtrejtë të në tokë. Ashtë e shtrejtë për ty, ashtë e shtrejtë për fëmijët edhe ka vlerë për zotin që ty ta ka dhenë. Edhe jetë në fakt ta ka dhenë më kujdes për ta, jo ti me e heqë. Mendo pak për fëmijët, mendo ti se nuk do të shohi shumë gjana. Fëmijë do rriten, do martohen, kanë nevoj me pas prinin e kur të bahen nuse, vajza, djali kur të bahen dhanër. Edhe po dhe ti ke nevoj kur ato të kryojnë familjet e tyne dhe ti ti është gjyshja e fëmijëve tyne, ti një mash, që i është bekime që ato fëmijë kanë me cjellë. Prej ati momentit thash, o zëtë dhe të vazhdojnë prap jeta, me atë fjallë si më thanë këtë dyja, dhe të vazhdojnë prap, edhe e hoqa komplet prej menjet atë menimin si kisha unë, që ishte me u vetë prap. Një emocion tjetër tepër negativ është depresioni, duke mendu vazhdimisht për situatën në cilën ndodhen, ai mendon që nuk ka më shpresë për jetën e tij, nuk ka më shpresë për fëmijët e tij. Kam menduar se ka humbur çdo gjë në jetën time pas vdekjes burrit. Në momentin kur e kam mulur me lej, unë kam dasht me bë diçka të pabame. Fëmijët i kisha të vegjël, vishin në pushin, u mundoshin me më qetsu, ishin krejt vegjël, nuk gjitha qetsi as të ata. Një halkë rëndësishme për jetën e një familje me një prind është shoqëria dhe zakonet. Shpesher në vend që tjetë një ndim për prindrit e vetëm, në fakt kthehet një sfidë më vete. Do t'ishte shumë ndim që për një prind të vetëm, shoqëria, duke fillu që nga familja e afërt, të jetë inkurajim, ndim, një model shprejse për ta. Diçka që në fakt mungon,
shoqëria shqiptare, shoqëria me cilët këto prind të vetëm përballet, më shumë ofron dhimbje, plagë më thella, paragjykim. Për shembull, praktikisht ne kemi pa edhe kemi dëgjuar nga këto nana që koishit e tyre ose edhe familjarët e afërt, në vend që të inkurajojnë nënën që të lëvizi me jetën e saj, jeta e saj vazhdon, të jetë një model pozitiv për fëmijët e saj, ato në fakt thonë... Ku po shkon, ku po vjen, si po iman 4 fëmijë kjo vetme? Kjo është një barë e shtuar e panevojshme. Kur ka vdek burri, jam vesh me t'zeza, edhe kur e kam pa vedin pas qyri, ishte në gjaja moj e të mërshme, kur e kam pa vedin në gjendje. Dhe me thonë, trishtimin ftyrë, robat e zeza, çdo gjo e zezë. Masi, kaloj një vit, moj me në Artemisën, ishte moj e vogla, o mam tha, pse ti nuk vesh ta getat kuqe? Edhe më thosh, pse tja mohoj këtë dëshirë që ka fëmija? Që po më kushtojnë mu një palë që rape, unë zdo t'i vishë atë kuqe, po që po më kushtojnë mu një palë që rape, ose një robë në gjyrë tjetër, edhe vendosa ta shdu me i hek, a shdu me pa para gjykimet, edhe kam jetu ta një jetën teme, edhe mësim ka dek burri, lartë para gjykimeve. Më nëjë të qa të ankohen, e veshën me të zeza të ankohen, thjeshtë për mja mush me në njërzve që më shifë një musë, mu më ka dek burri. E nuk është zgjidhje me jetu. Aja është thjesht një gjë që nuk çon as kërkon. Gjithashtu, për nënat e vetme, vështirësia është edhe më e madhe, për shkak se është më e vështirë të gjej një punë, duke patur edhe përgjegjësinë vetme në familje për fëmijët. Ajo çfarë mund t'i ofrohet, nuk ka asnjë lloj lehtësimi, edhe për statusin që ajo mund të ketë. Nuk ka punë me orare të shkurtuara, nuk ka punë që mund të kuptojnë sfidën që kjo nënë përballet. Kështu janë kushtet, edhe shteti nuk punon për ne, nuk na gjykon. Për të kishte me na gjyku shteti, sa na gjykojnë njerëzit, dhe kishte kenë mirë. Edhe për jetimat, edhe për gratë. Falshërbimit profesional dhe falas që qendra e këshillimit Çelësim bën për nënat që prindërojnë vetëm, ka sjellë ndryshim të madh në jetën e këtyre grave dhe nënave të mrekullueshme. Qendra e Këshillimit Çelësim para disa kohësh ka patur mundësinë të ofrojë kurse rrobaqepësie falas për gratë e veja dhe të divorcuara. Qendra e Këshillimit Çelësim si fillim më ka ndihmuar me një kurs. Edhe me një paketë ushqimore si për mua kanë shumë mjaftueshëm, se nuk e kam pa marrë punë atë ndihmë. Masa në e më ka një mua se me anë të ati kursit kam hjelën punë. Kërë më ka thirë kjo qender, Çelësim, më ka thirë për kurs. Edhe aty ishte pika i me dutë, ku nuk kam gjithë strehim me shpre atë pasionin tim, atë vrullin e punës time. Dhe përveç ofrimit të një kursit të tillë, ne kemi qenë të qëllimshëm që të ndajmë këshilla praktike mbi tema të ndryshme të jetës me këtë gratë të veja. Ndërto sigurisht ka qenë edhe prindërimi i vetëm, menaxhimi i emocioneve negative e tjerë. Më shumë se në kurrë gjon ka një mua ka ona depresive, ka ona shpirtërore. Jemi mundu të jemi afër zemrës tyre, afër dhimbjes tyre. Them vërtetën, dhe kjo tavolin, unë kam gjithë qëtësi të runi. Në përmes Davids, Alkets dhe Lajts. Pse jo t'jemi një dorë ngrohtë për ta në situata që dukeshin të pashpresa? Këtë vendë më kohën shumë shpresë. Unë kam arë së të rizikë këtu. Së të rizikë, kam menu se zdo t'a heku të zezën kërë. Në vërtet e zeza nuk është asë i gjallë. 100 hera i djallë më ka heka të shami. Edhe për djallin nuk e heka. Kur ka marrë këtu janë kënë të tri, unë do të thëmë psikologe për mua. Të trija. Më kanë këtu tërsisht në një jetë tjetër. Që unë i kam harru ato që më kanë nëllë, edhe do heci me hapat parën. Asi herë, po të dalën rrugën nuk heci me hapa më rapa. Këto gra kanë mundësi të jenë inkurajim edhe për gratë të tjera në situata të tilla. Kur ke të bësh me një prind që kërkon dhe jep më të mirën që ai mundet,
Atëherë kemi të bëjmë me një familje që i mbijeton varfërisë emocionale, mendore dhe fizike. Është vazhdimisht kënaqësi e madhe për ne të dëgjojmë nga këto nëna ndryshimet që kanë në jetën e tyre personale, por dhe në fëmijët e tyre. Tërsisht kanë ndryshuar jeta për 3 vjet. Si kam marrë këto? Tërsisht. Kam gjetë qetësi, kam gjetë harmoni shpirtënore, kam gjetë lutje, kam mësu shumë për tyne. Thjesht ka kënë një moment që i kam thënë vetit, qohë, duhet me bë diçka për fëmijët. Edhe e kam plotësuar me nim të Zotit gjithçka, me lutje. Unë nuk kam gjetë qetësi kur në shtëpi time, vetëm me lutje. Me atë punën që kam bë, kam arrit me nxjerr një jetë. Fëmijët e kanë shpreh, edhe kanë thënë, mam, sa e fort je ti, mam. Ne me ta manë mungan baba, po kena një familje shumë mrekullueshme. Numri 1 është një numër i plot. Prindrit e vetëm dhe familjet e tyre kanë vlerë. Perëndia i do familjet me prindër të vetëm dhe në të, ata bëhen të plot. Një prind i vetëm nuk duhet harroj asnjëherë që Perëndia është më afër se kushdo tjetër. Perëndia, vetë Zoti do të kujdeset për gjithçka. Kam gjetë forcë të Zotit dhe të fjala ti. Perëndia në banesën e ti të shenjtë është babai i jetimve dhe mbrojtësi i të vejave. Kur njerëzit më kanë thonë kukuqe e gjeti, unë e kam pas gojën plët më thonë, jo së më gjeti gjanë, se kam Zotin në vetë. Në situatat më të vështira, atëhere kur krizat janë më të forta, sfidat janë më të forta, edhe britma apo kërkesa për ndihmë ndaj Perëndisë është edhe më e fortë. Edhe eksperienca pikrisht këtë gjë ka treguar që prindrit e vetëm, ata që kanë kërkuar Perëndin në situatë të tillë, ata kanë gjetur edhe një rritje shpirtërore, një pjekuri emocionale dhe frymore më të madhe dhe kanë qenë shembull jo vetëm për arritjet e tyre personale, por shembull dhe model pozitiv edhe për fëmijët e tyre. Feja pastër dhe panjohur përpara Perëndis, Atit, është kjo: të vizitosh jetimet dhe të vejat në shtrëngimet e tyre dhe ta ruash veten të panjohur nga bota.